Lëse ish përthen dhe i kryeministrit Rama, bold më, si nuk ke turp. Ish deputeti LSI-s Petrit Vasili shkruan se kryeministri Rama po lufton pandeminë me përhapjen e lajmeve për vdekjen. Vasili shprehet se Rama i kalon pa buk, ndërsa koncensionet mbushin xhepat plot. Edi Rama boll mbollëzi dhe mbrojtje koncesionet në kurisë të bukës së shqiptarëve. O kryeministër, nuk luftohet pandemia me përhapjen e lajmeve për vdekjen. Kryeministër, siguro tampon për diagnozë, siguro veshje mbrojtëse për personelin shëndetësor, siguro ventilatorët melanik. Kryeministër, siguro shërbimet për të moshuarit që të marrin pensionet në banesa dhe siguro që shqiptarët e varfër të marrin rroga dhe të ushqehen. Bolli mbrojte oligarkët dhe koncesionet. S'të vjen turp që dhe për tërmetin dhe koronavirusin, shqiptarët i le pa bukë, kurse koncesionet mbushin xhepat plot. Propozimet e opozitës janë publike dhe zgjidhin krizën, boll me turpet e propagandës së shkurtimit të rrogave të administratës, që do të zgjidhin krizën. Këto janë dëngla që nuk i ha njeri. Kryeministër boll mbollëzi, boll bëre kapiterin e qarkullimit rrugor. Kthehu në punë derzi, se u bëre si llaxhore që los me Facebookun dhe bezdi se grabit dynjan. Apo e sheh dhe e kupton dhe vetë që nuk e bën dot këtë punë. Shkruan Vasili.